Natën e po e larg, jam një shumë mirë, për arsysë se më ka zgjell traniera dhe nuk kisha pse me e pasat frigën e zonës të rrezikut, që apo më votojnë publiku, apo jo, sepse si që kam thënë, publiku është friga jeme. Pak friga jeme. Nështë fakti që disa menojnë që jam i preferu mi besës, është pak i gabum. Unë tjeshtë mund t'jem pjesë e shive të saj. Është e vështirë t'i krahasosh talentet në këtë fazë, sepse në këtë fazë janë të gjithë shumë të mirë. Aldo është shumë special. Reagimet e forta i kam për gjithë konkurentët e mi, në këtë moment ata janë të gjithë të shkëlqyer. E futha Aldon në ballë, sepse bëri eksaktësisht atë që unë desha nga ai. Do të kishte qenë shumë bukur që edhe mundësia fundit që jepet besë me pështu dikën me kenë unë. Fansat e The Voice për videot të tjera, klikoni këtu. Gjithashtu na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale dhe në faqen zyrtare të The Voice.topvizchannel.tv.